është bërë sot asfaltimi rrugës Luiq Gurakuqi në Ferizaj, rrugë e cila lidh këtë lagje me magistralen Prishtinë-Shkup. Banorët e mirë pretën këtë investim duke thënë se kjo rrugë ka kohë që ka patur nevojë të asfaltohet, pasi që ka qenë tejet e dëmtuar. Shumë mirë u bë. Pash për neve që jena qëtu qëtë lagje, shumë mirë është. Se konë shumë keqe, shumë rrugë e shtirë, lasë, as ka pas gurë, se me pas gura, petë kishmi kalu mirë, po tashti po bënë ma mirë. Shumë konë shtirë, tepër, diçka tepër. Tashti me si po shtrohet, për neve shumë bënë shumë mirë. Konë në dreqimi edhe ma mirë, edhe për natën bënë, për lëvi dritë me shku dikonë. Te i të liabi me shku në dritë. Kjo ka qenë katastrofale, kjo ka qenë rrugë e orave. Do me thonë, kjo kretë ka qenë pas kanalizimit që u bënë, mu ka qenë në shumë e dëmtuar, që s'ka pas mundësi këtu me dorë kërkush, as me traktor. Në për ora kanë, në për pjesë të orave, kanë njerëzit kanë depërtuar dhe kanë dollën. Do njëherë kur janë mbyllë rrugë, për shembull, gjatë punimeve në këtë lavës. Kryetari i komunës së Ferizajt Marem Sfarqa tha se kjo rrugë do ta lehtësojë lëvizjen e lirë të qytetarëve. Ai shtoi se vetëm këtë vit janë realizuar projekte infrastrukturore në vlerë mbi 8 milion euro. Ne po përmbyllim investime kapitale të buxhetit të komunës së Ferizajt në shuma rreth 8 milion euro dhe në përfitimet projekteve nga Ministritë Përkatëse që kapin shuma më tepër se sa që ka buxheti i komunës së Ferizajt, si edhe projekte dhe donacione që kemi përfituar edhe nga Bashkimi Evropian, po edhe nga ministri tjera jashtë Ministrisë së Infrastrukturës, në mënyrë që të hapim rrugë edhe investimeve tjera për të rrumbullaksuar sidomos investimet që po bëhen nga Ministria e Shëndetësisë tek Instituti i Shëndetit Publik, por edhe po presim që të kemi edhe investime tjera infrastrukturore të cilat një vend të rëndësishëm të zënë edhe në aprovimin e buxhetit për vitin 2017. Shpronësimet janë ato të cilat po paraqesin problem edhe në asfaltimin e kësaj rruge. Po, ne kanë pengu dhe vena shumë ka pak, po pa petë me si pushtrohet. Po neve mirë është. Ka pas problemi, kemi një dy familje që kanë pasën probleme, se mirë po sa shpronësimi, po kërkojnë shpronësim, janë pak shumë të ngortë, kemi bisedu me ta shumë herë, mirë po, enda alo s'kanë arritën për shambull, të gjamia atje, është një dy familje që kanë pengu edhe është i pengest, po shpresoj që edhe ata do të bindën dikur edhe do të alëshurë. E ndryshe nga banorët, shprejt kryetari Ferizajt Marem Sfarqa, i cili thotë se nuk kanë hasur në problem të tilë. Po nuk ka asë një rast që ne kemi hasë në mosmarrveshje me qytetarë, për kundrazi, mosmarrveshjet gjithmonë kanë qenë evidente deri në momentin e fillimit bisedimeve. Në momentin kër kemi bisedu me qytetar, ne s'kemi pas asnjë mosmarrveshje. Ky projekt komunës së Ferizajt do t'i kushtojë mbi 80.000 euro.